Banorët që preken nga projektet e qeverisë dhe pushtetit vendor, shtëpitë të cilve do të prishen për të ndërtuar komplekse banimi apo segmente rrugore, janë drejtuar kryeministrisë këtë herë për të protestuar. Thonë se në akt marrëveshjet e propozuara u mungon transparenca dhe bonusi i qeras është i pamjaftueshëm. Frika jonë më e madhe është që të dalim në rrugë dhe nuk po na japin asnjë shpjegim. Asnjë gjë tjetër, vetëm do prishën shtëpia dhe asnjë gjë tjetër. Problematika primare ime është kur do ma japësh pronën, ku do ma japësh atë pronë. Dhe sa kohë do rrimë qira. Ke ofruar një bonus qiraje që praktikisht në zonën ku jam unë nuk ka shanse me gjetë qira me 200.000 lek, nuk ka shanse, unë do të nxjerr nga xhepi. Bonusi thotë firmos marrësh bonusin për do me për tërmeti, apo që e prej nga tërmeti, aty s'e prej nga tërmeti. A e firmos bonusin që ti e pranon që të ka prish shtëpinë tërmeti, nëse pastaj thot ti ke shtëpi sociale, thot ti ty të ka prish tërmeti thot. Pjesë e protestës janë edhe banorët e Paskuqanit, të cilët preken nga projekti Unazës së Madhe, edhe ata thonë se u ka munguar transparenca për përfitimin e banesave të reja. Na kanë sjell një letër vetëm për zullim legalizimi. Asnjë gjë tjetër më shumë dhe punimet ndërkohë kompania koncesionare ka filluar poshtë. I marr përgjigje as nga RSH, as nga bashkia Kamzës, as nga qeveria se çfarë do bëhet me ne. Ne jemi në qiell të hapur. Vetëm ka vendosur që atë kryqin e kuq, aty te dera e shtëpisë, se do prishë shtëpia dhe kaq. Asgjë më tepër. Sa metra katror keni pronë? 80. Është e palegalizuar. Nuk na kanë legalizuar akoma. Proces, asgjë. Sa për të na shëruar se kështu do bëhet ose do sistemohni kund apo nuk do të sistemohni apo do nxjerrim, nuk e di. Prej 4 muajsh një pjesë e banorëve të zonës së 5 Majit po kundërshtojnë akt marrëveshjet e propozuara. Të njëjtit shqetësimi janë bashkuar edhe disa banorë të Laprakës, Kombinatit dhe së fundmi Paskuqanit.